kam kënaqësinë të kem njërin prej tyre, zotin Belbzim Kamberi, nga Instituti Musenek Kokalari, zotin Kamberi, kënaqësinë të kem në këtë bisedë. Besoj, e ndoqit avokatin Cedomir Stojković në analizën e ti. Përshëndetje, falem dhe përftetëm. Falem nuk e mbetëroha pyqe. Jo, nuk ka problem, thirë, besoj e dëgjua çfarë tha Cedomir Stojković lidur me zhvillimet dhe pritshmërit. Është për të ardhur keq? Po, në përgjësi pajtona me analizën e zotit Stojković, edhe pse mendoj që me gjithë ato është hera parë në Serbi që nga ngritja në pushtet të zotit Vučić, opozita, themi kështu, në thonjza më liberale, më pro-evropiane, ka një numër kaq të madh, themi kështu, në sondazhe, që për herë të parë, pra, që nga kritja në pushtet të zotit Vučić, ka gjasa që faktikisht të mund të kurët, themi kështu, hapsira manovruse në parlamentin e Serbisë, veçanërisht për shumë për vendime dhe qëndrime që të duhen dy të treta të kuvendit, por edhe në anën tjetër, pra ka mundësi që pas këtyre zgjedhjeve sa ato që pritet që të konfirmohet fitoria presidentit Vučić, të shihet se sa do të ketë tensione politike në të ardhmen midis dy bloqeve, midis pushtetit, i cili pritet të rikonfirmohet pra, dhe kësaj opozitës, sepse me gjitha të do të kenë dy bloqe ma të numër të politike, dhe nga ana tjetër do të bëhet të shihet gjithashtu se nëse pushteti aktual në Serbi, binomi Vučić, Dačić dhe satelitet e ti të vëgjër, a do të mundën të bëjnë pushtetin të vetme, pra me këtë përbërje, apo do të ketë nevoj për parti proruse, ma nacionaliste, apo do të ketë nevoj edhe për një qeveri teknike, të themi kështu, se të koalicionit të malë, nëse ato nuk arrinë të fitojnë në shumicën absolute të vetme. Pra, mendoj që ato që pritë që partia Vučićit dhe Lepara, sonte do të mbetë të shirë, se okay. Për çfarë numra po flasim. E kuptoj, por rikthehem pak tek ajo çfarë na intereson ne zotë Gamberit tek shqiptarët në Luginë. Ju vetë keni votuar apo jo, se di që ishit në udhtim. Keni kryer detyrën tuaj? Po, votova në mëngjes. Okej, nuk po e pyes për kë votuat, por sa rrezikojmë ngelemi pa deputet? Zotë Gamberi nga përplasja, nga fakti që jemi me dy liste, nga fakti që nuk po bëhen dot bash shqiptarët në Luginë për shefë. Sa rrezikojmë realisht me numra, me gjëra konkrete? Po rreziku është real për disa arsye natyrisht, ndryshe nga zgjedhjet e fundit parlamentare para një viti e gjysmë që edhe atëherë ishin shqiptarët me dy lista dhe me shumë vështirësi u siguruan një mandat për deputetin në fuqi zotin Kamberi pas përsëritjes së votimeve 6 herë përsëritjes së votimeve në një njësi votimi, tashmë është edhe më vështirë, sepse në anën tjetër ka vazhduar migrimi, për arsye natyrisht edhe të arsye socioekonomike, për edhe diskriminimit shtetëror, por në anën tjetër kemi pas edhe vazhdimin e pasivizimit e vendbanimeve, pra një numër qytetarësh kanë humbur të drejtën e votimit, ndërkësh nga ana tjetër edhe fakti që përsëri nuk arriti të ndërtohet një listë përbashkët, kjo ka zbehur edhe entuziazmin edhe të vetë shqiptarëve të Luginës për shefë dhe shqiptarëve të Serbisë, të cilët edhe ashtu nuk është që kanë shumë entuziazëm zakonisht për marrë pjesë në zgjedhje për parlamentin e Serbisë, sepse që 30 vjetë pothuajse që shqiptarët kanë deputet në parlamentin e Serbisë, ata kanë ngelur vazhdimisht edhe në opozitë dhe pushtetet në Beograd nuk është që kanë treguar shumë gatishmëri për të bashkëpunuar me deputetët shqiptarë dhe sisoj kërndërtohet logjikshëm një përshtypje që deputeti dhe pjesëmarrja në parlamentin e Serbisë nuk po sjell dobi të drejtë për drejtë për shqiptarët e Luginës për shefës. Pra të gjithë këto faktorë, kur të përmlidhen atëherë, faktikisht nuk është që është shumë e lehtë që të sigurohet një mandat sot për ndonjë deputet shqiptar, por vetëm me optimizëm me gjithë ato, sepse pjesëmarrja ndjesin surprizë vetëm deri pak gati gjysmëmore më parë ku kisha kolegun Hasan Hasani, ata ishin nivelin 4% në Luginë. Plasim me tre komunat për shefën e drejtë Buenosit në nivelin 4%. Shifër kjo e ullët? Po, nuk po duke që është shumë talem me zgjedhjet para prake, sepse është ende herët dhe ju e dini që në Balkan nuk është që njerëz gjohën herët të tjelën. E është më pak për shkuar në votuar. Besoj që pas orëve në vijim do të rritët pjesëmarrja edhe do të shohim natyrisht se
për logaritet për afërsisht se të duen 10.000 lirë, 11.000 vota, 12.000 për të siguruar një mandat, sepse pakicat në Serbi kanë edhe një bonus, themi kështu prej 35% pastaj, dhe do të mbetet të shihet nëse do të mund të sigurohet ky numër i votave. E kujtoj, qytetarë me drejtë vote në Lugin, sa janë? Shqiptar, 20, nuk di sa është numri eksakt i votuesve. Po tash po flasme për afërsinë e shqiptarëve në Serbi në nivel të Republikës Serbisë, sepse kanë të drejtë edhe shqiptarët që jetojnë në Beograd, në Vojvodinë, llogaritën dikon që zakonisht në zgjedhje parlamentare kanë votuar rreth 2000 shqiptarë edhe në për Serbi, pra jashtë Lukinës, Preshevës, në Beograd, në Novi Sad, në zonat qendrore. Dhe zakonisht le të themi kështu që dikun kanë marrë pjesë në zgjedhjet e fundit, në ciklet e fundit zgjedhore, kanë marrë pjesë zakonisht rreth 15.000, rreth 17.000, rreth 18.000 votues shqiptarë në zgjedhjet parlamentare, kemi pas rast edhe mbi 20.000, edhe siç e thatë ju, janë mbi 40.000 deri 50.000 shqiptarë realisht në nivel të krejtë republikës që kanë të drejtë të votojnë. Por ne do të shohim që faktikisht nëse do të arrihet që të sigurohet edhe nëse do të përfasohemi pozitivisht sonte. Le të shpresojmë, por duke u ndalur tek realiteti padyshim, a ju me drejtë tha që shqiptarët gjithë vite kanë pasur deputete, por nuk është se kanë ndryshuar gjë në jetën e shqiptarëve në Serbi. Çfarë mund të bëjë një deputet shqiptar sot në parlamentin e Serbisë? Çfarë fuqie ka? Po tash mbasër du të mendohet, sepse edhe kjo do duhet të ishte menduar edhe realisht edhe në bashkëpunim me qeverit e Tiranës dhe Prishtinës, sepse... Edhe pse këto të fundit akuzohen si nga njëra palë, si nga palja tjetër, për ndërhyrje ose mos ndërhyrje. Pra, mollë shere së rishë në bërë Tirana dhe Prishtina. Shikone, ajo që është e sigurt është që politikë bërja e qeverive në Prishtinë dhe në Tiranë nuk është që ka dhonë rezultat për të unifikuar shqiptarët në një listë përbashkët. Tash unë nuk isha hyrë në debatin e zakonshëm dhe të politikës së përditshme se cilët janë motivet edhe arsyet reale, por ajo që është e sigurt është që kjo mënyrë politikë bërjes së qeverive në Tiranë dhe në Prishtinë siç duket do po jep rezultat. Së pari për të unifikuar shqiptarët në një listë, por realisht së dyti edhe për ta përmirësuar pozitën e shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Se sa do që të dy qeverit në mënyra të ndryshme gjatë viteve kanë kontribuar për Luginën e Preshevës, pra qoftë her pas herë dhe mendima financiare, qoftë me veprime politike, si që kemi diskutuar disa herë, me gjitha të pozita e shqiptarëve të Luginës Preshevës nuk është qoftë përmisuar, dhe viteve të fundit ajo ka degraduar, qoftë në thellimin e mos përfaqësimit, qoftë në vazhdimin e pasivizimit të vendbanive, qoftë në institucionalizimin e gjuhës së urrejtjes, etj. Që ka bëdu me dhonë është që në basë mas këtyre zvjedeve dhe këto zvjedeve që në rritë do duhet të ishin këmban alarmi, të themi kështu që të rimendohet realisht një strategji e bashkërendimit dhe bashkëveprimit dhe të shihet se çfarë do të mund të bëhet realisht në Lukin të Preshevës dhe pjesë e përbërse e kësaj do të ishte natyrisht edhe roli i deputetit apo i deputetve nëse fitojnë më shumë se një deputet sonde në parlamentin e Serbisë. Dhe në këtë drejtim ajo që është më rëndësi është që të duhet të mendohet se si të ridinamizohen realisht zbatimi i obligimeve që i ka Serbia ndaj Luginës Preshevës, edhe si të ridinamizohet dialogu midis Beogradit dhe Luginës Preshevës, i cili është realisht është ndërprerë nga Aleksandar Vučić dhe pushteti i tij. Dhe në këtë drejtim spaku formalisht dhe deklarativisht ekziston një mbështetje edhe nga perëndimi për këto procese. Dhe në anën fatkeqësisht për shërë bisedohet për Luginën e Preshevës dhe kur të mërim në prak të zgjedhjeve, qofshin ato parlamentare, qofshin ato lokale, dhe këtu mungon një punë sistematike dhe një strategjie për bashkë ndërvepruese edhe me ditë Prishtinës dhe Tiranës, por veçanërisht me ditë tyre dhe Luginës e Preshevës. Sepse natyrisht në njërën anë nëse shtomi qeveria në Kosovë së fundin ka institucionalizuar buxhetimin e Luginës Preshevës, pra si që pamë ka rritur edhe për 1 milion euro buxhetin edhe ndihmën që po e jep për Luginën e Preshevës, që është një lajm i mirë, por me gjithatë kjo po shihet që nuk po mjafton. Nga ana tjetër edhe Bashkia e Tiranës së fundi ka ndarë disa mjete për infrastrukturë në Bujanoc, por po shihet që edhe veprimi i qeverisë së Shqipërisë, pra e pamë që edhe gjatë javës së fundit, Ministria Punëve të Jashtme në Tiranë ka provuar që
të kontribuoj për hartimin e listës së përbashkët dhe nuk ja ka dalur, gjithashtu edhe kryeministri Kurti ka provuar që ndikoj për të hartuar një listë përbashkët dhe ai nuk ja ka dalur. Pra ajo që më duhet të them është që me gjithë këto veprime dhe kontribute dhe përpjekje të improvizuara apo të vetanake, kështu të themi, kjo tregon që me gjithë atë Lugina për shembull e kërkon një bashkëndim sistematik edhe një bashkëveprim më strategjik. Edhe në këtë drejtim do duhet të shihet se cili do të mund të ishte pra edhe roli i deputetëve të në përbërjen e rjetë të parlamentit të Serbisë, sepse në fazën që jemi drejt tani, u deputetit shqiptar në parlament të Serbisë, po i mbetet vetëm mundësia që të ngrisë çështjen e shqiptarëve, të sensibilizojë problematikën e shqiptarëve të Luginës Preshevës, që natyrisht që nuk është e parëndësishme, sepse është e rëndësishme të shpërfaqet edhe diskriminimi shtetëror, qoftë në opinionin publik, në institucionet e Republikës Serbisë edhe me bashkësinë ndërkombëtare, por ajo që është e sigurt është që kjo nuk po mjafton. Dhe kamë kanë një pyetje fundit lidhur me marrëdhënien Serbi-Kosovë, avokatit Sedomir Stojkovic tha që Vučić do vonoj qëllimisht krijimin e qeverisë për të vonuar dhe marrëveshjen dhe nënshkrimin e marrëveshjes mes Kosovës. Ju e parashikoni dhe ju një lëvizje të tillë nga ana e Vučić për të fituar më shumë kohë? Mendoj që Vučić natyrisht do të përpiqet për arsye të ndryshme, sepse nuk është natyrisht vetëm çështja e Kosovës, por është edhe çështja e Kosovës. Por edhe ndërmjetësues ndërkombëtar, veçanërisht zoti Borrell, zoti Lajçak, por edhe zoti Escobar dhe zoti Hill kanë treguar disa herë që këto zgjedhje dhe procese që do ndikojnë nga zgjedhjet nuk është që kanë ndikim realisht në detyrimet që i ka marrë Serbia për zbatimin e marrëveshjes. Zoti Vučić është presidenti i Republikës dhe ai është në detyrën e tij dhe në mandatin e tij dhe ka plotësisht pushtetin dhe kompetencët e plota për të vartuar zbatimin e marrëveshjes së Brukselit. Mm. Pra, sa do që Vučići do të mund të përpiqet që të përdor teknikalitetet e zgjedhjeve në Serbi për ta zvarritur zbatimin e marrëveshjes, këtë e kanë bërë të qartë perëndimorët se kjo nuk mund të merret si shkas. Tash, a do ta tolerojnë zotin Vučić që të vazhdoj zvarritjen e marrëveshjes? Mm. Atëherë përgjësia besoj që do të bjerë ma shumë në përëndimin të sa në zotin Vučić. Pra nëse kemi zbarritje të zbatimit të marrëveshjes, mendoj që adresa duhet të kërkohet të ndërmjetësues ndërkombëtar dhe jo të presidenti Vučić, sepse ai ka si që thash pushtetin e plot për të zbatuar marrëveshjen. Zoti Kamberi, shumë faleminderit për kohën tuaj. Ju uroj dhe juve një dielse më të mbar, padyshim të gjithë jemi sy e vesh nga Lugina për të parë rezultatet që shqiptarët do arrin, sigurojnë, uroj shumë që të kemi një deputet, edhe pse jo dy, por është thuajse e pamundur gjithsesi edhe një deputet na duhet në parlamentin e Serbisë. Faleminderit shumë zoti Kamberi. Po do ta kesh shpërthuar për fond opsionin e ju për të bërë ftesë shqiptarëve që të mobilizohen, edhe natyrisht pa hyrë në çështjen se për cilën listë duhet të votohet, por ajo që është më rëndësishme është që të marrin masivisht pjesë sot në zgjedhje të gjithë ata që kanë të drejtë, sepse siç e thash, pavarësisht të çështjeve se çfarë do ndodhë në të ardhmen, më rëndësi me gjithë ato është që shqiptarët të kenë deputet, sepse ekzistojnë ata, tregojnë që ata ekzistojnë aty. Dhe nëse momenti që shqiptarët nuk do të kenë deputetë, atëherë kjo do të jap argument pushtetit të Vučićit të thotë që shqiptarët ju është kurrë numri i shqiptarëve në Serbi. Pra fitoria e deputetit duhet të shihet edhe si çështje politike dhe demografike, edhe si përgjigje ndaj pushtetit të Aleksandër Vučićit që po provon më pas vizë. Faleminderit. Patyshim, për përsërisë unë edhe një herë apel, përsëritaj më parë e përsërisërisht ti shqiptarë me Lugin dilni, votoni sepse është çështje kombëtare, nuk është vetëm çështje politike. Faleminderit shumë zotë Kamberi.